atë si agentët të paqes, paqëbërës dhe paqëndërtimit. Para kësaj, kemi rastin të ftojmë shkëlqinë e tij, kryeministin e Kosovës, për t'ju adresuar audiencës. Zoti Kurti, ju keni fjalën. Të nderuara zonja dhe zotri, ladies and gentlemen, dear panelists, Your Excellency Ambassador Hovenier. Shkëlqësi e nderuar ambasador Hovenier, ne jemi në panel lidhur me ishim në panel para rreth 10 muajsh për energjinë solare në të njëjtin vend ku profesori Edward, i cili sapo hyn në sal, ishim në panel para 10 vitesh. Në Universitetin John Hopkins, Meliza, Jasmini dhe Edita. Kjo mund të jetë hera jone e parë që jemi bashkërisht në një panel, por të jeni të sigurt se qeveria e ndjek atë çka ju e thoni publikisht në media në mënyrë modeste. Jam i lumtur që jam këtu me gjithë ju në forumin për gratë, paqen dhe sigurinë, dhe tani do vazhdoj fjalën time në gjuhën e bukur shqipe. Tri fjalë të rëndësishme në kanë mbledhë sot këtu: gratë, paqja dhe siguria. Sot jemi bashkë për këtë trinom që është i lidhur ngushtë. Dje po ashtu ishim bashkë në shënim të ditës të mbijetuarave të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Jemi bashkë çdo ditë në kauzën për drejtësi, për të mbijetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës çdo kund. Kur rezoluta 1325 e Këshillit të Sigurimit u miratua në tetor të vitit 2000, ne kishim rreth 20.000 viktima nga lufta e viteve 1998-1999. Në këtë rezolut, mes tjerash, flitet për sankcione dhe përjashtim kategorik të amnestis në rastet e krimeve të dhunës seksuale gjatë luftës. Andaj ne jemi pranë të mbijetuarave, gjithmonë, edhe dje, edhe sot. Duke e paguar një çmim shumë të lartë për lirinë, ato bëhen kujdestaret më të mira të lirisë, andaj edhe punojnë për paqë. E sjellin më shpejt atë, e përfshirja dhe pjesëmarrja e tyre siguron paqen. Paqen që qëndron e që shëron. Ato që para një çerek shekulli ishin subjekt i luftës shnjerëzore të projektit gjenocidal të Serbisë, sot janë heroinat tona. Heroina të zëshme e të heshtura. Ndonë se mund të mos uan dim emrat, të gjithave uan njohim forcën dhe qëndresë. Të nderuara zonja dhe zotri, nuk mund të ecim drejt paqes globale pa reflektuar thellë në atë se çfarë do të thotë të jesh njeri, të reflektojmë mbi humanitetin tonë dhe të tejkalojmë rendet shoqërore arkaike që nuk i shërbejnë të mirës së përgjithshme e as të ardhmes së njerëzimit. Po e shohim çdo ditë më shumë se në çfarë gjendje të krizës sigurisë globale është sot bota, si rezultat i burrave me ego të brishta që duan të tregojnë se kush i ka muskujt artilerik më të mëdhej. Unë besoj se njerëzimi është shumë më i mirë se kaq. Dhe për paqen nevojitet një humanizëm i madh. Këtë burim njerëzor bashkë me dijen, maturinë e guximin e kanë ofruar vajzat e gratë edhe në historinë tonë. Kemi shembuj frymëzues të kontributit të tyre në përpjekjet për liri, në ndërtimin dhe në funksionimin e Republikës sonë dhe në demokratizimin e institucioneve tona. Emrat e tyre janë në çdo ngjarje historike, si që janë edhe në vendime të rëndësishme shtetërore. Ato nuk i ofrojnë siguri veç njëra tjetrës,
por në përgjithësi qytetarëve të Kosovës, secilës e secilit padallim. Sot, me gjithë betejën për drejtësi, me gjithë faktet e njohura të krimeve, si udhëheqës jemi të obliguar të veprojmë jo vetëm prej anës së ndërgjegjës sonë, por edhe obligimit që buron nga dokumente si rezoluta 1325 dhe të tilla si kjo që kanë dalë si kërkesë e vetë grave dhe viktimave. Një prej synimeve është që gratë mos portretizohen e shihen si viktima. Kosova po e sfidon këtë portretizim me gra në institucionet më të larta shtetërore, me gra në institucionet e sigurisë dhe me të mbijetuarat e dhunës seksuale, të cilët tash janë aktiviste publike dhe sinonim i forcës. Ato e dinë më së miri dhe na japin mësim neve, pjesës tjetër se siguria është pa kompromis dhe se paqja është obligim. Paqja nuk mund të arrihet pa gjithë përfshirje. Ne e njohim rëndësinë e përfshirjes së grave në dialog. Është domosdoshme që ato të dëgjohen e që pikpamjet e tyre të respektohen. Dialogu ka dy nivele, të punës dhe të angazhimit që bëhet nga ekipi, së bashku me institucionet e Republikës, si dhe atë të pjesëmarrjes në takimet në Bruksel. Në të dyja këto, në ekipet përkatëse, gratë janë të përfshira si pas fushës së ekspertizës. Veprimet tona duhet të flasin më fort se fjalët që themi. Ne po zbatojmë ligje që garantojnë barazinë të drejta, po zbatojmë politika e po ndajmë fonde që garantojnë barazinë mundësi. Gjatë këti mandati janë zbatuar një sër reformash për avancimin e grave në shoqëri. Masa e politika mbështetëse për një shoqëri barazimtare e më të drejtë, po i përmendi vetëm disa prej tyre. Me mbështetjen e drejtë për drejtë të shtetit, janë punësuar mbi 12.000 grave. Në 3 vite qeverisje, mbi 10.000 të rinj, mes moshës 18 dhe 29 vjeç, janë punësuar për mes platformës qeveritare Superpuna, prej të cilve gjysma janë vajza e gra. Me masën qeveria për familjet, ku kemi subvencionuar pagën e punëtorit, ashtu që të sigurohemi se së paku një antar i familjes është i punësuar, kemi mbi 2600 familje përfituese, përsëri gjysma e tyre janë gra, krye familjare gra. Në fund vitit kaluar, bashk me Ministrën e Drejtësisë Albulena Haxhiu dhe me Ministrën e Financave Hekuran Murati, për herë të parë lansuam masën e punësimit për gratë që janë viktimat dhunës. Përmes kësaj mase, do të subvencionojmë 70% të pagës së të punësuarave për 6 muaj me radhë. Deri më tani janë 10 aplikuese që pritet të përfitojnë nga kjo masë. Ndërkaq, aktualisht është e hapur thirrja për fuqizim ekonomik të grave dhe të vajzave që kanë të zhdukur gjatë luftës si antarë të familjeve të tyre. Si rezultat i skemës së shtesave për fëmijë dhe lehona, pra nëna të reja, 90.000 gra për herë të parë kanë hapur llogari bankare në emrin e tyre. Pavarësia ekonomike e grave është hap i rëndësishëm drejt zhvillimit të lirisë individuale dhe paqes sociale. Rreth 3.000 studente, gra e vajza, kanë përfituar bursa në programet e STEM, shkencë, teknologji, inxhinieri, matematikë. Në fund të këtij muaji, për herë të dytë, organizojmë konferencën e përvitshme STEM-inis, qasje dhe mundësi për gjitha vajzat në arsim, sepse arsimimi i tyre është garantues i progresit në mbarë shoqëror. Të nderuara zonja dhe zotri, Republika e Kosovës angazhohet për paqe dhe barazi mes kombeve në Ballkan. Ne besojmë se themeli i paqes është drejtësia për viktimat dhe ndëshkimi i kriminalit. Dialogu i mirë mund të zhvillohet kur palët nuk tremben nga distancimi prej krimeve. Më 27 prill, Kosova e shënon edhe ditën e të zhdukurve me dhunë. Në nderim të viktimave të masakrës së Mejës dhe gjithë personave të zhdukur dhunshëm gjatë luftës në Kosovë e që vazhdojnë të jenë pagjetur.
kujtojmë forcën e grave që qëndrojnë në mej, në krush e kudo. Nuk i harrojmë thirrjet e nënave të Kosovës e as nënat e Srebrenicës. Në vitin 2021, Kuvendi i Kosovës miratoi një rezolut me të cilën dënohet gjenocidin në Srebrenicë. Kjo rezolut fton të gjitha shtetet e rajonit që të bëjnë përpjekje shtesë për të nxjerrë para drejtësisë të gjithë ata që janë përgjegjës për planifikimin dhe kryerjen e gjenocidit në Srebrenicë. Këtë pranverë, teksa përkujtojmë 25 vjetorin e masakrave të kryera në vendin tonë nga Serbia, kujtojmë edhe të gjitha viktimat e luftrave të viteve të 90-ta në Ballkan dhe forcën e qendresën e grave dhe të vajzave që mbi shkatërrimin e luftës po e ndërtojnë paqen. Jemi mirënjohës për kontributin e grave ndër breza, vigjilencën e tyre ndaj pabarazisë dhe solidaritetin ndaj njëra tjetrës që janë ende edhe sot frymëzuese për të gjitha gratë, për mbar popullin tonë e secilin qytetar të Republikës. U jemi falendërues për punën vetmohuese, për angazhimin e dy fish që secila prej jush e bën. Jemi krah për krah e këmbgulës në rrugën e lirisë, drejtësisë dhe barazisë, të cilët janë idealet tona të përbashkëta. Agenda për gratë, paqen dhe sigurinë, për të isëqeni një premtim i së ardhmes, është angazhim yni i përditshëm. Duke punuar bashkë për të tashmen, le të ngrisim të fortët qëndrueshëm themelet e barazisë mes individëve e të paqes mes kombeve që t'u lëm trashëgimi brezave të ardhshëm. Ju faleminderit. Thank you.
Ju ftoj që të uleni, do t'ja filloj me panelin e ardhshëm. Ky panel është mjaft interesant, sepse si që përmenda, tani do të flasim për një pjesë tjetër të diskutime, që më herët folëm për gratë dhe të mbijetuarët në konflikt dhe në dhunën seksual gjatë konfliktit, por tani do të flasim për gratë si pjesë e procesit të dialogut dhe të politikë të paqebërjes. Nëse ka mundësi që të kemi pak sa më qëtësi, sepse jam e nderuar që sot i kemi këta panelistë të nderuar për të diskutuar këtë çështje të rëndësishme. Në 2000-ën kemi pasur një rezolut të rëndësishme, 325, e cila ka ftuar që gratë jenë pjesë e proceseve të paqes dhe që edhe negociatat për paqe të kenë të integruar edhe pjesëmarrjen e grave dhe aspektin gjinor, sepse tani po flasim edhe për kontributin thelbësor të grave, duke i marë parasysh se lufta ka të bëj me gjinin dhe me paqe. Të dhënat nga kanë treguar se kur gratë janë pjesë e proceseve të paqes, atëherë ato procese janë më të dhe marrëveshje janë më të qëndrueshme dhe më afatgjata. Dhe nëse flasim për numra, nëse më lejoni që të them disa numra, pjesëmarrja e grave ngrit mundësinë që një marrëveshje paqes të zgjatë të paktën 2 vjet më 20% dhe për 15 vjet me 35% të paktën. Dhe gratë ndikohen ndryshe gjatë një lufte dhe një kosisht si agjente të barabarta në shoqëri, ato kontribuojnë në mënyrë të ndryshme para luftës, gjatë luftës dhe pas luftës. I gjithë këj kontribut duhet të mjeret parasysh dhe të duhet të reflektoj edhe qështjet e vendimarjes gjatë negociatave. Pra ndë jam e ndëruar që do të flasim me këtë grup të rëndësishëm që kanë qenë pjesë e drejt për drejt e negociatave dhe janë marë me proceset paqësore në Evropë, rajon dhe mëtej. Pra ndaj dëshiro që fillimisht i shprej mirë se ardhje ambasadorit Amerikan në Kosovë, falim dirit shumë që keni pranuar ftesën që të jeni pjesë e panelit. Gjithashtu e kemi ish dhe vend kryeministren dhe kryenegociatorën zonjën Edita Tahiri, pashtu e kemi ish ministren e punëve të jashtme zonjën Meliza Haradinaj, falim dirit që jeni këtu, dhe jemi edhe këtu me zotin Edward Pease Joseph, i cili është ligjërues në shkollën Johns Hopkins, dhe pashtu e kemi edhe zotin Jasmin Mujanovic, i cili shkencar i shkencave politike, i cili pashtu është marrë me qështjet e në rajon. Nëse më lejoni që t'i them vetëm disa regula, ju lutem fjalimi ju të jetë një 5 minuta, pastaj që të kemi edhe një round të pyetjeve një 3 minuta që ta kemi krejt bisedat një orë. A e di që ka shumë qështje për të thënë dhe audiencia me zispret që të dëgjën nga ju, pra ndaj ju lutem që të përmbajmë kësaj, zoti ambasador, nëse ka mundësi që të kthehemi fjalimi tuaj gjatë forumit të partë të grave paqes dhe sekuriz, e keni përmendur një përvoj me zonjën Albright, ish sekretoaren e shtetit dhe se si leadershipi saj ka ndikuar drejt për drejt në një situatë, si e ka bërë ajo që të duke e vënë rëndësinë e grave në përfshirjen e grave, duke përmendur përvojën tuaj, përse ju mendoni që është e rëndësishme që gratë të jenë pjesë e procesit të paqes dhe ndërtimit të paqes dhe si ti kemi këto strategji në funksion që gratë të jenë më shumë pjesëmarrëse në këto procese, sidomos në këtë rajon ku roli i tyre din të nashkalohet. Faleminderit shumë Jeta, faleminderit organizatorëve të këtij forumi. Zoti kryeminist, jam i lumtur që jam këtu, më vjen paksa po duke
nguruar se që ti përgjigjem pyetjes se përse është e rëndësishme që gratë të jenë pjesë e proceseve të paqes dhe proceseve të negociuese, sepse janë gjithë ato gra këtu të cilët do të mund të përgjigjen atë, por mund të citoj vetëm një ish presidentin në 1993 që amerikane e ka adoptuar strategjin për gratë gratë paqen dhe sigurin dhe e kemi një letër nga prezidenti prezidenti Biden dhe ai ka thënë duke se mikja ime dhe ish sekretaria e shtetit Madeleine Albright ka thënë një herë që shoqërit janë më stabile nëse grat janë ekonomikisht dhe politikisht më të fuqizuara dhe ky është përfundimi citatit dhe ky është edhe pse është e rëndësishme që grat nëse nuk i përfshijmë grat në proceset e paqes dhe në të negociatave atëre është një çështje fundamentale e barazisë dhe mundësive të barabarta sepse jemi duke e lënë 50% të popullatës, por po ashtu do të kemi një mundësi më të paaftë. Do të vazhdoj që të citoj presidentin Biden si një diplomat, sepse ai ka thënë se për te edhe imperativit moral që të avancojmë barazinë gjinore në përkrejt botën dhe të nacioneve të sakta të grave dhe të drejtës dhe të gaborës, shoqërit janë më të barabarta kur i kemi një barazinë gjinore, sepse kur gratë janë të përfshira, atëherë kemi në paqen dhe mbajtjen e paqes, atëherë kemi dhe rezultate më të qëndrueshme dhe kemi paqe më afatgjatë, thjesht statusi i grave dhe i vajzave dhe stabiliteti i një shteti janë të lidhura ashtu. Prandaj dëshiroj që ta them këtë edhe sepse jam shumë edhe krenar që jam person i cili jam përfaqësues i një presidenti të Shteteve të Bashkuara që artikulon këto çështje kaq mirë, kaq qartë. Por më duhet ta them po ashtu se prej vitit kur është miratuar 1325-shi, tani jemi në 2024-tën, shifrat që i kam jonë janë nga 2022-ti, gratë kanë qenë vetëm 16% i proceseve të paqes të udhëhequra apo të bashkëudhëhequra nga OK-ja. Nuk kemi pas gra fare të cilat kanë qenë të përfshira në ekipet negociatore në konfliktet në Etiopi, Mjanmar, Sudan apo Jemen apo në Ballkan, prandaj është e përshtatshme. Që pikrisht në për forumin e partë për gratë paqen dhe sigurinë, nuk e dija e mani men Monica McWilliams, e cila ishte një, pati një prezentim shumë të fuqishëm dhe ishte shumë sfiduse që të flisja pas saj, por ajo pa shtruar pytjen, ku janë gratë? Dhe gjatë diskutimeve i shoh gjithë ato foto nga takimet për dialogun të mësuar nga BE dhe shoh një munges të theksuar të përfaqësimit gjinor. Dhe këtu, për këto çështje, me përjashtim të presidentes Osmani, duhet të shkojmë kohë që pothuajse në fund të listës para të gjejmë një grua e cila është e përfshirë drejt për drejt apo tërthorazi në negociatat Kosovë-Serbi, si mbështetësa apo si palë. Kjo nuk ka qenë gjithmonë kështu, do të dëgjojmë edhe nga Edita dhe Emeliza për kohën e tyre, por duhet ta pranojmë se kjo nuk nënkupton që gratë nuk janë të kualifikuar, shpresoj që janë, por nënkupton që pa përfaqësim edhe pikpamje të ndryshme, pa nuk e shfrytëzojmë forcën e shoqërisë dhe organizatave tona dhe jemi në farë mënyrë jemi duke penguar veten. Pra ka arsye të mira praktike dhe ka dhe çështje që kanë të bëjnë edhe me etikën, se përse që të duan që të kemi procese përfshirëse. Nuk kam shumë kohë, e di, vetëm 5 minuta, por çka mund të bëjmë për këtë? Kjo është një pyetje pak më vështirë, në farë mënyre. Mendoj se që ditë të gjithë duhet që të pajtojmë me atë që e thashë, sepse është e dëshirushme, por si ta vëni këtë në praktikë, si ta bëni nga motivimi, nga të kuptuarit e principeve që të vësh këtë veprim në veprim. Këto janë zgjidhje të vështira, të zorshme dhe kemi një kombinim të njerëzve të qytetarëve të cilët i zgjidhin udhëheqësit, të cilët punojnë në një mënyrë të caktuar siç bën edhe presidenti Albright, por janë edhe çështje të cilat duhet ju kushtojmë rëndësi dhe vëmendje. Kosova nuk mund të shteti bashkuara nuk mund të bëjë zgjidhje për Kosovën, Serbinë apo të tjerët, nganjëherë na duket me çefe kishin bënë gjë të tillë, do të kishin pasur dëshirë, por nuk
funksionojnë gjërat kështu. Kosova vetë, qytetarët e vete, e kanë në kontrol fatin e tyre, jemi për krenar për rolin ton, por ne mund të japim këshilla. Ne nuk kemi shembulli më i mirë, sekretari Blinken e ka thënë se dëshiron që Departamenti Shtetit të jetë një ndërmarje e cila përstërën diversitetin e shoqërisë amerikane, dhe ai do të ishte i pari që e thotë se kjo mbetet një qëllim thelbësor, por ende nuk e kemi përmbushur fare. Jemi më mirë se kur kemi qenë, por asësi si jemi afer asaj. Pra ndaj vetëm duam që të inkurajojmë, që të kryojmë programe dhe procese se memorandumi mërë kuptimit cilit e nënshkruan paradite që të vendosim të themelojmë një qendër të ekselencës për gratë paqen dhe sigurin dhe duke i falendurar kësaj iniciative të prezidentës Osmani dhe qytetarëve të Kosovës, mendoj se mund ta pranojmë se këto çështje kërkojnë më shumë vëmendje, që më shumë nga ne të flasin me zë të lartë për këto. Më kanë kërkuar që të pyesë pse do të jem pjesë një paneli, sepse këto janë çështje të grave, por me çefe kam thënë që jo, nuk janë vetëm çështje të grave, por janë çështje të drejtave të njerëzit, dhe me çef kisha pas që dialogu Kosovë-Serbi të përfundoi me njohjen e të dy vendeve, por nuk do ta bëjmë këtë nëse nuk negociojmë me ekipet tona më të mira, por edhe në mirë besim, por edhe më herët kur u fol për burrat, të cilët janë edhe si prijës apo edhe kampion avokues për këto çështje, dhe shpresoj që edhe unë jam një avokues i tillë dhe do ta lëmë kaq për këtë. Faleminderit shumë, zoti ambasador. Tani dua t'ja kaloj fjalën një prej grave të cilat kanë udhëhequr me një proces të paqes, një prej atyre udhëhequrve që madje kanë qenë në Ballkanin Perëndimor, sepse kemi parë në 23 vitet e fundit ka pasur shumë procese të paqes dhe vetëm një prej tyre është udhëhequr nga një grua. Zonja Dita Tahiri, ju keni qenë e përfshirë në proces të tillë për një kohë gjatë, madje edhe në paqen që përpjekje për paqen vitin 80-90. Na tregoni për vojën tuaj, ç'do të thotë është grua dhe do të thëshësh këto procese të paqes? Nëse mund të ndani me ne, si mund të tej kalojmë sfidat dhe pengesat që shpesh vihen para grave, të cilat edhe shpesh ndrohet në temën pse është më rëndësishme që gratë jenë pjesë e procesit të paqes? Faleminderit Jeta. Së pari dua të falenderoj kryeministin ton që na prezantoi. Faleminderit shumë dhe kam një mesazh për ju, zoti kryeministër. Herën tjetër kur të jesh në Këshillin e Sigurimit, duhet të kërkosh drejtësi ndërkombëtare për gratë tona që kanë qenë viktima të përdhunimit gjatë luftës në Kosovë, sepse kryeministri, jemi duke bërë shumë, kam organizuar edhe një peticion të qytetarëve nga tërë Kosova. Isha kënaqur se shumica e atyre që kanë shkruar kanë qenë meshkuj, por zëri nuk është arritur, nuk ka arritur aty ku është dashur. Kohëve të fundit kam shkruar një letër tjetër Gutierrezit, sekretarit përgjithshëm, ku kam bërë thirrje për drejtësi ndërkombëtare, jo vetëm për Kosovën, por edhe për Bosnën dhe Kroacinë. Por s'kam marr asnjë përgjigje. Faleminderit, kërkoj ndjesje ta që dola pak nga tema, por ishte një mundësi e rrallë të takoj kryeministin ton. Tani të kthehem te pyetja juaj. Fillimisht, më lejo të them që në këtë pasqyrë të mërshme të diskriminimit të grave gjithë botës, Kosova bën dallim. Kosova është i vetmi vend që ka pas një grua në konferencën për paqen në Rambouillet, ku është vendosur për paqen. Ne kemi pasur negociata të mira me aliatët tonë strategjik, amerikanët.
dhe kemi pas ambasadorin amerikan, të cilët vendosën pra që të përdojnë forcën përmes NATO-s të bombardojnë Serbin për të ndalur gjenocidin në vendin tonë. Ne ja dolem që ta lëm portën hapur për pavarësi dhe unë isha e vetmja grua mes 15 burrash. Kosova pra ishte ndryshe. Kosova ka pasur një grua kryenegociator në dialog në Bruxelles, Serbia nuk e kishte. Pra kur flas për nënpërfaqësimin dramatik të grave në proceset e paqes, gjithmonë e bëj një veçim të vendit tonë të ri. Pra duke u dhënë leksione demokracive për të respektuar gratë. Tani, pse nuk shohim më shumë gra në procese formale të paqes? Kjo ka të bëj drejt për drejt me mos fuqizimin sa duhet të grave në politik. Sepse të jesh në gjendje që të përzgjedhësh apo të nominohesh për të marrë pjesë në një tërëz formale të paqes, si grua duhet të kesh fuqi politike. Ju thash, kam qenë në Rambouillet, kam qenë edhe një herë tjetër kryenegociator. Pse? Sepse kur vendi im u okupua, unë vetë e mora rolin që të bëhem njëra prej themelueseve të lëvizjes për liri dhe pavarësi. S'kam prit që dikush të vije dhe të më thrasë që të bashkan gjitem në atë kohë të okupimit nga Serbia. Por kam qenë nga një familje patriotike. Burri, baba im ka qenë i Burgosën, kohë Trankovicit në Jugosllavi. Ka përfunduar në Burg, sepse ka mbrojtur të drejtat e shqiptarve. E njëjta ndjenjë patriotike u transmetua dhe te kondo unë u bëra aktere dhe u bëra pjesë udhëheqjes më të lartë televizës dhe po ashtu mora një ulse në delegacionin e Kosovës dhe mesazhi im dhe jo vetëm këtu, por kudo që flas, përfshirë edhe në panelin e UN Women para 3 vitesh, kam thënë, fuqizimi i grave në politik, investimi në gratë në politik, çfarë bëjmë me këtë? Thjesht e ndajmë fuqin me gratë. Ambasadori tha, gratë nuk janë problemi, unë dua të them, ambasador, burrat janë problemi. Because men are dominating. Sepse burrat dominojnë në politik, dominojnë në institucione, dominojnë në delegacione në dialogun në Brukset. Jo vetëm si delegacione në Kosovës, pra dhe delegacione në Serbisë ka të njëtin halë. Pra tani, ka ardhë koha për barazi gjinore në politik, e përmes kësaj vjen barazia gjinore në vendimarrje, dhe atëherë do kemi siguruar pjesëmarrjen e grave në procese të paqëbërjes, bërjes së paqes. Nëse nuk mund të përshpejtojmë zbatimin e agjendës GPS-së, e cila është vonuar, ashtu, janë 25 apo 20 vite që është vonuar kjo, dua t'ju tregoj, t'ju rrëfej për përvojën tonë, kur u kthyem nga lufta, me që ishim përndjekur nga Miloševiqi, filluam jetën në Kosovën e lirë, dhe qëfar pash burra që vrapojnë pas pushtetit. Gratë ishin lën anash. E di këtë personalisht, sepse që atëherë kisha kredibilitet të lartë në politikë dhe nuk ishë unë cak i marginalizimit. Qëfar bëra unë? Unë e inicova çështjen e kuotas për gratë në parlament, jo vetëm unë, por me të gjitha gratë në shoqinë civile. Madje i shkrova edhe departamentit të shtetit dhe
e siguruam kuotën, ende kemi kuotën, kemi ligjin për barazi, por e nuk po zbatohet. Pse po i përmendi kuotat? Ne duhet të kemi kuota në nivel botëror dhe në nivel të vendeve, se cili delegacion i se cili shtet në procesin e paqes duhet të ketë kuota në delegacione të ndara për gratë. Edhe ndërmjetësit duhet të kenë kuota. Shikoni, Boreli burr, Lajçaku burr. Okej, shtetet e Ballkanit s'kan mundur të vendosin grua, por BE-ja, modeli jon për vlera demokratike, Boreli burr, Lajçaku burr. Në kohën time, vetëm Ashtën ka qenë grua, të tjertë kanë qenë burra, dhe me këtë dua ta përfundoj. Faleminderit. Tani dua t'ja jap fjallën edhe një gruaje, zonja Meliza Haradinaj, ish ministre e jashtme e Kosovës, ndësa ishit ministre e jashtme, në të njëjtën kohë ka pasur diskutime me lehtësim nga BE-ja, por edhe nga SHBA-ja në mënyrë që të arrihet marveshja gjithëpërfshirëse, nga se atëherë ende po flisnim për arritjen e marveshjes finale në bazë të përvojës suaj si person në krye të politikës e jashtme. Si mund të përdorim një mision, por edhe iniciativa diplomatike në mënyrë që të avancohen agendat e barazis gjinore në përpjekjet për zgjidhje të konfliktit, por edhe për të rritur pjesëmarrjen e grave në proceset paqësore. Ju faleminderit, jeta, me të vërtet jam edhe e nderuar, por edhe është kënaqësi të jem këtu në mesin e mysafirëve dhe panelistëve të shquar. Gjithashtu dua të përgëzoj zonjën presidente Osmani, jo vetëm që e ka vënë Kosovën në hartën e agendës gratë paqja siguria, por po ashtu duke qenë në ball të agendës në emër të Kosovës në këtë forum dhe në këto diskutime që po i mbajmë ne këtu. Më duhet të jem e sinqertë që diskutimet e klasifikuara gjinore nuk ishin një kënd preferencial për mua, deri sa nuk arrita një pikë në shërbimin tim publik dhe në politik, ku arrita të ngjitem në shkallë dhe ta gjej veten në një pozitë vetmitare në mesin e burrave, dhe vetëm kur u bëra pjesë e tavolinave vendimarrëse, ku temat zakonshëm të rezervuara për burrat, si politikat e mbrojtjes, politikat e jashtme, gjeopolitikat e luftës, paqja, pajtimi, këto ishin temat që diskutoheshin vetëm nga burrat, dhe vetëm atëherë unë fillova ta rimendoj atë që i kisha menduar në fillim, që klasifikimi në bazë të gjinis dhe diskutimet në bazë të gjinis për çështjet e politikave do të krijojnë ndasi mbi të gjitha dhe do të jenë kundërproduktive për barazin dhe mundësitë barabarta që i kemi të gjithë synim. Dhe vetëm atëherë, kur unë mendova se kemi një vend të madh në proceset e vendimarjes dhe të paqebërjes për gratë, në mënyrë që gratë të jenë aty, që zërat e tyre të dëgjohen, të zmadhohen, të shumohen, duke përfshirë edhe opinionet e tyre, duke zënë vend aty ku e kanë vendin. Fatkeqësisht, edhe kur isha ministre për një periudhë shumë të shkurtër, kishte diskutime gjithë përfshirëse për një marveshje potenciale, finale, të ndërsjellë mes Kosovës dhe Serbisë. Ministria e jashtme nuk u përfshi dhe ende nuk është e përfshirë në procesin e dialogut, përkundër faktit se dialogu me Serbinë dhe marveshja potenciale e paqes mes Kosovës dhe Serbisë janë synimet kryesore të politikës e jashtme të Republikës së Kosovës, dhe mungesa e paqes në mes të Kosovës dhe Serbisë është kërcënimi kryesor për situatën e sigurisë në Kosovë.
dialogue, nor by kishte me funksion ose me meritokraci që kjo u arrit, por më dërsh që unë ta imponoja vetën në tavolin të vendimarjes, e cila ishte mbizotruar, po e përsëris, po e theksoj dhe po e nënvizoj, vetëm nga burrat. Dhe ndjeva se zërim nuk po dëgjoj mjaftueshëm në këtë delegacion dhe në këtë moment kërkova metoda alternativa të tjera në mënyrë që zërim të dëgjohej. Fatkeqësisht ishte koha e Covidit, nuk lejohej udhëtimi, por unë megjithatë arrita aso kohe me ambasadorin Kosnet, ambasadorin amerikan të asaj kohe, që të planifikoja dhe të realizoja një vizitë në Shtetet e Bashkuara, ku mendova se ishte imperativ që t'i ndaja opinionet e mia dhe mendimet e mia për marrëveshjen gjithëpërfshirëse e cila po pritej në shtëpinë e bardha, aso kohe dhe çfarë ajo do duhet të përfshinte. Dhe mangësit të cilat dalin kur nuk përfshihen çështjet të rëndësishme në tavolinën e negociatave dhe në marrëveshjen potenciale nuk trajtohen në asnjë mënyrë në mes të dy vendeve që synojnë një marrëveshje potenciale të paqes. Mbaj me takime me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, me këshilltarët e afërt të aso kohe presidentit Trump, me të dërguarin presidencial, por edhe me homologët evropian të cilët gjë që nuk ishte aq e koordinuar aso kohe, dhe doja të sigurohem që Serbia nuk do të dilte pa pasoja nga fushata e tyre për çnjohjet e Kosovës dhe mos implementimi i marrëveshjes së parë, e cila ishte arritur, e cila ishte goditur nga ishë së vendës kryeministria Edita Tahiri, që ishte marveshja për kontrolin ose menaxhimin e integruar të kufive dhe që Serbia synonte që të vazhdoj të ketë një kufi të paqëndrueshëm me Kosovën në mënyrë që të mund të destabilizoj Kosovën në vijimësi falë këtyre kufive të paqëndrueshëm. Dhe po ashtu fakti që Kosova nuk ka njohje universale, pasta i kemi 5 vendet mos njohëse në BE, dhe këto janë gjërat të cilat unë i përmenda se i gjërat që duhet të përfshihen në marrëveshjen e Washingtonit. Në një farë mënyrë alternative, unë arrita të influencoj procesin në atë moment kur pata përshtypje që ekipi delegacionit kombëtar të Kosovës nuk po ma vinte veshin. Pra, jo që nuk ishte ngushëlluese, por më erdhi mirë kur drafti i parë i marrëveshjes kishte përfshirë jo mosnjohësit e BE-s, por njohjen nga Izraeli, dhe po ashtu i kishte dhënë fushatës jashtëligjshme për çnjohje nga Serbia për vendet e tjera nga Kosova, dhe po ashtu vendkalimi kufitar në Merdar u funksionalizua për herë të parë me marrëveshjen e Washingtonit. Në këtë mënyrë, mendova që dhash kontributin tim në mënyrë jo të drejtë për drejtë në procesin e dialogut, dhe natyrisht para se të largohesha nga Shëbaja, harova të përmend se u takova me zonjën Tahiri, u konsultova me të dhe gjithmonë në çdo moment ishte një burim i pashtershëm i udhëzimit dhe fuqis për mua dhe gratë tjera të përfshira në procesin e dialogut. Atër me udhërfyesit dhe udhëzimet vinë edhe mendimet për përmirësim, por mendoj që ka shumë hapësirë për gratë dhe shumë potencial dhe mundësi për gratë që të gjejnë vendin e tyre, jo vetëm në tavolinën e negociatave dhe në ball të proceseve ku merren vendimet, por po ashtu edhe në prapavi me konsultim, me informim për vendimarje dhe thjesht duke komunikuar dhe duke bashkëbiseduar dhe duke komunikuar zërin e grave në raport me dialogun dhe procesin. Set e paqes. Ju faleminderit. Thank you very much for sharing. Ju faleminderit shumë që ndat me ne fjalë që pasqyrojnë përvojën tuaj personale, por po ashtu na japin edhe një shembull se si nga një herë kur nuk e keni një karrige rreth tavolinës, e merrni një karrige dhe afroni te tavolina vet. Tani
Zotri Joseph, a jemi mirë në regull, po atëherë ligjërata nga John Hopkins University, Zotri Pete Joseph, flitet për kërkimet dhe provat empirike që thonë se kur ka më shumë gra, atëherë marveshjet zgjasin më shumë dhe janë më gjithë përfshirëse. Do doja t'ju pyes, si mund ta marrim këtë parasysh për të informuar politik bërjen dhe vendimarjen për të gjithë sa palët e interesuara të përfshira në proces. Po ashtu, nga përvoja juaj me konfliktet në Ballkan, desha t'ju pyes, si e konsideroni ju dizajnin ose projektimin e procesit paqësor dhe nëse në projektim mund të përcaktohet roli i grave, por edhe aktivistëve nga fushat e ndryshme. Jeta, faleminderit dhe mirë pres t'i adresoj këto pyetje. Për së pari më duhet të them se sa mirë është jo, vetëm që jam në këtë panel, por jam edhe me dy alumni, koleg, Edita Tahiri dhe Jeta. Është rasti veçantë për mua, pra me bashk koleg alumni. Së pari më duhet po ashtu ti shpreh mirë njohje një gruaje të jashtëzakonshme, bashortja ime Iva, që vjen nga Osijeku, që është një shëmbëlltyrë mrekullueshme për edhe birin edhe bijën tonë. Së dyti, falënderim i veçantë për ardhjen time këtu, ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu në Shqipëri, i cili vazhdon të jetë zëprijës sa i përket procesit të NATO-s dhe vlerave të NATO-s, dhe në fund dua të falenderoj presidenten Osmani për udhëheqjen e saj të jashtëzakonshme në nivel global sa i përket agjendës gratë, paqja dhe siguria, dhe falenderoj për ftesën. Ju përmendët të shkuarën, shkurt, Jeta, çfarë dua të them, është se i kam tri pika. Një është që të flas për përvojën time në rajon gjatë luftës, të flas pakës për të shkuarën dhe pastaj të shohim se ku jemi në të tashmen dhe në fund do të shikoj pakës edhe të ardhmen. E kam një përgjigje, një sugjerim konkret për pyetjen e ambasadorit Hovenier. Okay. All right. Very well. Mirë, e presim atë, por e kam përgjigjen. Atëherë së pari pyetja dhe besoj Edita aludoi në këtë mungesa ose mospranija e grave. Në dekadën nga 92 deri në vitin 2003, në të vërtet, në të gjitha zonat e konfliktit, nga Kroacia, Bosnia-Hercegovina, këtu në Kosovë dhe edhe në Maqedoni. Sinqerisht, por edhe është e trisht që duhet ta pranoj se nuk kujtoj të kem takuar ndonjë grua në rol domethënës politik gjatë asaj kohe. Dhe e dim që gjatë asaj kohe gratë kanë vuajtur, kanë pësuar në shkallë të madhe, por gratë kanë këtë agjencin ose zotësin për të vepruar, dhe për këtë arsye u befasova që nuk isha takuar me asnjë grua në gjatë këtij kësaj periudhe dhe proceseve, dhe po mendoja dhe nuk mund të më binte ndërmend as edhe një herë që isha takuar me një grua. Dhe natyrisht që në pozitë të tillë, dhe natyrisht që kur në Tuzla në korrekt të vitit 95 u ngrit çështja e dhunës seksuale, gra që ishin dëbuar nga Srebrenica me fëmijët e tyre ishin traumatizuar thellësisht. Dhe mbaj mend natyrisht që nuk kam kohë t'ju jap shembuj grafik se si kjo u manifestua atje, por kjo përvojë në një farë mënyre ishte shumë e vlefshme për mua. Për shkak se pas dy javësh ashtu isha në Gjeba me Milan Kveron, Zvonimirin, Mladiqin, duke u evakuar, duke bashkërënduar me kolegët e mi, dhe evakuimi për ndodhë të krahës me gjenocidin në Srebrenicë. Dhe
Shqetësimi kryesor, preokupimi kryesor ishte se si mund të sinjalizojmë serbëve dhe udhëheqjes së lartë serbe që ne jemi të vedishëm. Jemi vënë në dieni dhe do të bëjmë çmos, t'ua bëjmë me dije se jemi duke ju shikuar në këtë situatë kaotike, me shumë stres në korrik, po përpiqeshim që t'ua bëjmë me dije që jemi duke shënuar emrin e çdo gruaje dhe kemi edhe kolegë të autobusët dhe kolegët do t'i kontrollojnë emrat dhe këtë e kishim parasysh. Por pas luftës, e dim që sa i përket drejtësisë, fatkeqësisht kjo ishte komplet jo adekuate, por ka pasur pakës drejtësi. Por pastaj një situatë tjetër nga jeta reale, para disa vitesh u ktheva në Brçko dhe u takova me disa të mbijetuara të dhunës seksuale që lidhet me konfliktin nga lufta, që më thanë se autorët e këtyre akteve po brethnin lirisht në për Brçko. A mund të merrni me mend këtë? A nuk është mjaftu e shumë keq që të keni pësuar një traum përgjatë dhe ta pësoni gjatë gjithë jetës dhe pasaj ta dini këtë? Më shqetësoj shumë kur e dëgjova këtë. Për tani, më lejoni që të kthehem te puna pas luftës. Në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku isha me IFOR-in dhe me detyrë pran OSB-s dhe veçanërisht u përkujdesa që të takohesha dhe të angazhoja Esma Palić, e cila ishte e veja e kolonelit Avto Palić, i cili ishte rob lufte i nivelit më të lartë, i gradës më të lartë, që ishte robruar dhe ekzekutuar më pas serbë, nga serbët e Bosnës. Dhe ky, në këtë mënyrë dëshironim që të ushtrojmë presion në palën serbe që të kthejnë të paktën mbetjet mortore të bashkëshortit. Por e parë sa e matur ishte ajo, sa inteligjente, sa e zonja. Dhe kjo në një farë mënyrë më bëri shumë të qartë nga aspekti pamor se çfarë po mungonte gjatë gjithë kësaj kohe. Po mungonin gratë si pjesë e procesit gjatë kësaj periudhe. Dhe pastaj, më duhet të them, Edita i përmendi kuotat. Unë mendoj që Merita ka misioni OSB-s në Bosnjë dhe Hercegovinë në udhëheqjen e dikuj që ambasadori Hovenjer e mban mend, i mrekullueshmi Bob Froek, një diplomat i mrekullueshëm, i cili insistoi në zgjedhjet e para, përkundër të gjitha polemikave, ai insistoi në kuota strikte. Dhe mbaj mend që u shkaktuan shumë polemika rreth kësaj. Por, me gjitha të, doli përpjekje me sukses dhe këtu tani do të kthehesha në ditët e sotme dhe pastaj të them disa fjalë për të ardhmen me një sugjerim konkret. Por, e sotmja është që e kemi këtë paradoks. Gratë, paqja, siguria është çështje e pranuar gjërësisht ashtu si tha ambasadori Hovenjer, si një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme, një konstrukt i kornizës së politikave që e përmendi kryeministri rezolutën dhe ambasadori përmendi që në SBA ka edhe legjislacion që është mbështetur edhe nga demokratët edhe nga republikanët. Pra ka disa stepa, ka disa hapa formal që janë ndërmarrë dhe por nga ana tjetër e dim që ky progres është jo adekuat ose i pamjaftueshëm për faktin që e përmendi Edita nga se ende po na duhen kuotat. Unë mund të flasë edhe shumë, por do të pres për gjiron e dytë të pyetjeve dhe pastaj do t'ju jap sugjerimet e mia konkrete se si mund të avancojmë tutje këtë. Paradox. Thank you very much. Dhe të fillojmë të zgjidhim këtë paradoks. Faleminderit shumë. Por shikoni, folës par folësit, keni ndarë përvoja tuaja të begata dhe
Kjo ishte e qartë kur theksuar se çfarë janë sfidat, por edhe mënyrat për t'i ka përcyer këto. Ju faleminderit shumë dhe tani dua të dal te Jasmin Mujanović. Jasmin, ti je studiues i shkencave politike dhe ke monitoruar për së afërmi zhvillimet politike në mbar rajonin. Je aktiv, je përfshirë në mënyrë aktive në diskutimet të çështjeve të ndryshme dhe si mund të përmirësohen të gjitha proceset në rajon. Do doja të lus të ndashme ne mendimet e tua, ku qëndrojnë gratë sot kur flasim për përfaqësimin e tyre në proceset e vendimarrjes, por në mënyrë më specifike në proceset e paqes. Dhe si mund të sigurojmë që gratë janë më të përfshira në proceset e ndërtimit të paqes dhe pse mendoni që gratë duhet të jenë të përfshira? Jasmin e ke fjalën. Faleminderit shumë që më keni ftuar, është vërtet nder të jem këtu. Falenderoj edhe kryeministin që përmendi gjenocidin në Srebrenicës, falenderoj edhe tër grupin e zyrtarëve të Kosovës që vërtet kanë bërë shumë që të ngrisin zërin për disa prej problemeve në Bosnjë. Shpresoj se miqtë e mi në Sarajevë do ta replikojnë këtë, edhe pse më vjen turp të them se Bosnjë Hercegovina nuk e njeh sovranitetin e Republikës Kosovës, por fatkeqësisht e dim pse është kështu. Është pyetje shumë e vend që keni shtruar. Nëse do më bëni këtë pyetje, ndoshta para 3 vitesh do jepja një përgjigje më pozitive se sa ajo që do jap tani. Pavarësisht se kjo është konferencë e rëndësishme dhe pavarësisht gjitha përpjekjet që janë ndërmarrë në këtë aspekt, në përgjithësi të rajoni është duke lëvizur në drejtim të gabuar. Dhe fatkeqësisht kjo përfshin edhe drejtimin e politikave të aliatëve dhe miqve tanë më të rëndësishëm në politikën përndimur përfshirë në BE dhe në SHBA. Kemi një problem të veçantë fatkeqësisht ne në Ballkan. Dhe ky është insistimi në zgjidhje me bazë etnike për problemet politike. E dim se udhëheqës sektarian dhe nacionalist duan që të kenë të zgjidhin çështjet relevante politike përmes prizmet që avokojnë ata, duan që zgjidhje kombëtare, etnike dhe sektare. Pra të gjithë ata që janë në komitetin politik dhe të akademisë dinë e kuptojnë se këto lloj çështjesh nuk sjellin qeverisje të mirë, nuk sjellin përfaqësim, nuk sjellin përfshirje. E dim, thënë në përgjithësi se gratë në të gjitha shoqëritë përfshirë në demokracitë të avancuara vazhdojnë të përballen me bariera sistematike në pjesëmarrje dhe përfshirje në procesin politik. Ky proces i përfshirjes dhe përfaqësimit bëhet edhe më i vështirë dhe më i theksuar sa herë që paraqitet ndonjë barrierë shtesë ndaj pjesëmarrjes. Në Ballkanin Perëndimor dhe fatkeqësisht Bosnia dhe Hercegovina në këtë aspekt është shembulli më akut i kësaj, kur krijoni një regjim të tërë politik që operon në bazë të identiteteve sektare apo shprehjeve sektare. Kjo nënkupton se një grup i tërë njerëzish do të jetë i përjashtuar nga procesi politik, shpesh gratë dhe vajzat në radhë parë. Është një arsye pse Bosnia ka regjimin më ekstrem sektar në botë dhe ka normat më të ulta të përfaqësimit të grave në politikë. Pra, pojenta e kësaj është se kjo nuk është një problem gjenerik. Gjëja që duhet theksuar këtu është se kur ata nga ne në përëndimin politik që përfitojnë nga të jetuarit në shoqëri liberale kosmopolitane kanë bërë hapa të mdhej drejt përfshirjes dhe pjesëmarrjes, ndërsa kur vje puna të angazhimi në rajone si Ballkani Perëndimor, ne duhet të jemi kampion të këtyre vlerave, sepse dim se janë të suksesshme, dim se në fund fundit ato janë të vetme gjëra që janë të suksesshme. Në këtë aspekt jam paksa ideolog, sepse besoj në mënyrë objektive se demokracia liberale është forma më optimale qeverisjes që është krijuar për qenë njerëzore, ndoshta pas ca shekujsh do të
dalim me diçka më të mirë, të cilën duhet ta kultivojmë apo ta ngrisim. Ja çfarë duhet të them kur I kthehemi politikës perëndimore për vendet siç është Kosova apo Bosnia dhe Hercegovina dhe ajo për çka duan të flasin zyrtarët perëndimor janë zgjidhet me bazë etnike apo paradigmat me bazë etnike. Kjo nuk kupton që është larguar, është hequr hapësira për probleme më të rëndësishme, siç është për shembull çështja e pjesëmarrjes dhe përfaqësimit të grave politik, sepse harxojmë kohë duke folur për e sëmin apo për formulimet sektore për të cilave kemi shumë në Bosnë dhe Hercegovinë, ajo është hapësirë e cila është kufizuar, nuk kemi spektër të pakufishëm të kohës për të zgjidhur problemet. Sa herë që zgjedhim që të flasim diçka që nuk ka të bëjë me fuqizimin, përfshirjen dhe pjesëmarrjen, ne e humbasim kohën dhe këtë kohë të humbur mund ta masim në Ballkanin Perëndimor në mënyrë shumë tragjike. Mund ta masim me shkallën e migrimit. Dhe kjo është ajo poenta e fundit që duhet të tek. Tërë kohën që kemi harxhuar, shpenzuar në 20, 25 apo 30 vitet e kaluar në këtë rend, duke kërku përpjekur vazhdimisht të gjejmë zgjidhje përjashtuese, zgjidhje etnike, ka qenë kohë e humbur. Dhe mund t'ua them këtë, sepse secilin nga ne mund të shkojë në Berlin, mund të shkojë në Sydney apo në Stockholm dhe atje do të takojmë qindra mijëra të rinj nga Kosova, Bosnia, Serbia, Maqedonia e Veriut e vende tjera, sepse ata nuk kanë dashur të presin më për të parë rezultatet magjike të këtyre zgjidhjeve ekskluzive apo përjashtuese, sepse dinë se nuk funksionojnë. Prandaj kanë ikur në vende që kanë pasur sukses me zgjidhje të hapura, kosmopolite, liberale, demokratike. Faleminderit, Jasmin. I'll follow up with another. Dhe tani e kam një pyetje pasuese, nga se po dua të dalim te xhiroja e dytë e nuk kemi edhe atë shumë kohë, kështu që ju lutem shkurt. U fol për rëndësinë e mungesës qasjes lart poshtë ose poshtë lart ose cila është më e mirë se tjetra. Vizioni juaj, opinioni juaj për zgjidhjet dhe nëse zgjidhjet e bazuara në etni janë zgjidhjet e duhura dhe nëse kemi përjashtim ose janë të mirë zgjidhjet përjashtuese. A mundem në shkurt të na thoni se sa më rëndësishme është që të kemi palë të ndryshme të interesit nga poshtë lart të përfshira në procesin e ndërtimit të paqes dhe si të sigurohemi që nuk ka bariera te partitë politike për të përfshirë ata. Shkurt 2 minuta. Është shumë thjeshtë, këtu dua të them një gjë. Rreziku kur flasim me të thjeshtim nga prizmet si etnia ose gjinia është se e fshijm kompleksitetin dhe shumësinë e qenieve njerëzore. Një grua e cila vjen në pozitë pushteti dhe dëgjuam nga dy kolege të shquara këtu sot. Po ashtu e ka këtë bagazh që e sjell me veti nga se ajo është detyruar që në një hapësirë të dominuar nga burrat të përfaqësojë jo vetëm gratë, por edhe të gjitha identitetet e tjera që ajo grua është e vetëdijshme që nuk po përfaqësohen. Pra nuk kemi të bëjmë vetëm atë që un jam grua dhe më lejoni të flas në emër të grave, por kjo nuk do të jetë efektive, nga se një grua mund ta ketë një përvojë, por nëse është grua Rome atëherë ka një pikpamje tjetër, nëse është me aftësi të kufizuara edhe një pikpamje tjetër, nëse i ka të gjitha këto dhe është gay, do ta ketë edhe një dimension të pestë. Prandaj është me rëndësi që të përmendesh përfshirja dhe pjesëmarrja, nga se duhet që në mënyrë adekuate të përfaqësojmë kompleksitetin e qenieve njerëzore dhe qytetarëve dhe për këtë arsye zgjidhjet e bazuara në pjesëmarrje dhe ka modalitete duke shkuar nga buxhetimi me pjesëmarrje deri te asambletë qytetare kështu me radhë këto ofrojnë mundësi në mënyrë që të gjithë ne të mund të reflektojmë kompleksitetet që ekzistojnë në shoqëritë tona. Thjesht në një vend si Kosova nuk kemi të bëjmë vetëm me shqiptarët dhe serbët. Nuk është për shkak se këto nuk janë qenie të vetme njerëzore që jetojnë këto dhe nuk janë të vetme qenie njerëzore, madje edhe nëse janë serbë shqiptarë.
Ky nuk është identiteti I tyre I vetëm politik ose social, dhe këto janë hapësira dhe mundësi të cilat duhet t'i krijojmë në mënyrë që të dëgjojnë këta zëra, për shkak se kjo do të krijojë po ashtu zgjidhje të reja, të cilat nuk do t'i hasnim asnjëherë nëse I mbyllim hapësirat ose mundësitë. E shoh që Edward është duke lëvizur në karrige nga se dëshiron ta kërkoj fjalën. Ha? Mirë. 2 minuta për të ardhmen. Një farë lloj zgjidhje e artë, një bilet e artë. Po. Por më lejoni të them, mendoj që modelet me pjesëmarrje janë të mrekullueshme, por po ashtu kemi dëgjuar që edhe modelet me bazë etnike kanë bërë kontribut, kanë luajtur rol në rajon ku njerëzit e këtij rajoni nuk janë të përqendruar vetëm në luftimin e njëri tjetrit, por dua të kthehem te tema për gratë, paqen dhe sigurinë dhe kemi dy shembuj këtu në afërsi. Marveshja e Ohrit dhe këtu I referohem asaj originale dhe jo asaj që kam vetur e panënshkruar, por marveshja e pare Ohrit zgjodhi konfliktin në mes të shqiptarve dhe maqedonasve etnik dhe ishte me marveshje me bazë etnike dhe nuk ka dyshim dhe nga ana tjetër ka një skenë, një mjedis të gjallë, demokratik dhe shumë aktivitet dhe ka zgjedhje të ashpritin, do të shohim se si do zhvillohet kjo në fqinësi. Pastaj marveshja Erdut, ta shikojmë situatën në Kroaci sot, diaspora serbe, e vetme e cila është integruar plotësisht në shoqëri, që nuk e dëgjon dhe nuk gjunjëzohet para kërkesave të Beogradit. Pra duhet të jemi të kujdesshëm para se të bëjmë deklarime të mëdha lidhur me këtë. Duhet ta mbajmë mend se demokracia, dhe cili është parimi fundamental I demokracisë, pëlqimi I qeverisë. Dhe kur marrëveshjet ekzistuese, sado me mangësi qofshin janë të pranishme, kemi mundësi që t'i reformojmë, t'i ndryshojmë. Shikoni marrëveshja e Daytonit është një marrëveshje plot me mangësi të panevojshme, por rruga drejt reformës është me pëlqimin e qeverisë. Tani më pas kam vetur një minutë dhe të kthehem te tema e jonë. Dhe shpejt për shkak se u përmend që zgjidhja në rajon janë mos njohësit dhe janë katë vete antare, vende antare të NATO-s që janë mos njohës dhe këtë e kemi shkruar në raportin nga kriza në konvergjencë me kolegët e mi dhe ju inkurajoj ta lexoni për shkak se këtu është çelësi. Pra, sa I përket pyetjes së ambasadorit Hovenier, si mund të lëvizim drejt këtij realizimi ose arritjes së kësaj? Përgjigja është që duhet të tregojmë respekt grave që janë udhëheqëse, të cilat mishrojnë, të cilat modelojnë vlerat të cilat I duam, dhe një prej këtyre grave nga pikpamja ime është presidentja Vjosa Osmani, dhe nga pikpamja ime SBA krahas të gjithë këtyre hapave formal që I ka marrë me implementimin e rezolutës OKB-s 1325, është një hap shumë konkret që administrata presidenti Biden mund të bëjë dhe kjo është taftoj presidentin Osmani në shtëpinë e bardhë dhe të mbajë një takim në zyrën ovale dhe të diskutoj këto çështje. Dhe si gest, presidenti Biden mund në këtë mënyrë të tregoj respekt për një udhëheqëse lidhur me këto çështje dhe në të vërtet mund edhe të diskutojnë se sa imperative është që të avancohet roli I grave jo vetëm në SBA dhe në Kosovë, por edhe në nivel global. Faleminderit, faleminderit shumë. Ambasador, ndoshta në vijimësi të asaj që e tha Edward, çfarë mund të jenë strategjitë e SBA-s në mënyrë që të kemi një bot me përfshirje, pjesëmarrje më të madhe të grave për t'i ka përcyer këto sfida? E di që nuk kemi kohë, kështu që shkurt, një gjë është që dua shkurt të them që unë fuqimisht besoj dhe jam I zotuar dhe kam punuar në mënyrë të përkushtuar gjatë gjithë jetës ime në çështjen e Kosovës për të avancuar
një shtet dhe shoqëri sovrane, multietnike dhe të pavarur, dhe kjo është politika e jashtme e SBA-s për Kosovën, dhe po e lë këto aty. Por një gjë tjetër, një strategji që është një strategji kombëtare i cakton disa linja të veprimit që janë shumë e rëndësishme sa i përket avancimit të rolit të grave. Kjo është strategji kombëtare, por folëm për pjesëmarrje. Si të brendshme në SBA, por kemi edhe shumë programe se si mund të kërkojmë mbështetje për përgatitjen e grave në pozita udhëheqje. Kemi USAID-in dhe programe të tjera, pastaj mbrojtja. Shumë prej përpjekjeve tona për asistencës që të mbrohen të drejtat e grave dhe vajzave në mbar botën. Pastaj puna e ndihmës dhe rimëkëmbjes është me rëndësi që të sigurohemi që burimet e duhura i shkojnë atyre që janë më nevojtar dhe të cenueshëm. Dhe i kemi 5 pika referimi, po e ka përsej një dhe po dalte e pesta që është partneriteti dhe e bashkë një manifestim të qartë kësaj me lidhjen e marrëveshjes së mirëkuptimit për themelimin e qendrës e ekselencës për gratë, paqen dhe sigurinë. Mendoj që me veprimet të këtilla nuk ka asnjë big bang, por është me rëndësi të ndërohen qëndrimet, të sigurohemi që bura dhe gratë zot, por me fokus të gratë, nuk balafaqohen të pengesat e barierat për mundësi dhe të bëhemi kampion të këtyre, për t'i sjell në klubin tonë, ne që jemi antar të klubit. Pra, kjo është përgjigja, por është një proces shumë fatgjatë. Nuk sugjeroj tani që të gjithë të jenë me durim dhe mos kërkojnë ndryshim. Jo, ju lutem, kërkoni ndryshim e njëherë. Por pashtu njihni faktin se është proces që merr kohë. Faleminderit, ambasador. Edhe tani, pas ju përmend procesin, dua të kthejmë te zonja Tahiri dhe të flasim pak se si procesin e paqes mund ta bëjmë më përfshirës. Jo vetëm në kuptim të përfshirjes së më shumë grave, por po ashtu që të kemi marrëveshje të paqes që kanë perspektivën gjinore. Përmenda procesin e projektimit të proceseve të paqes, ju keni qenë të përfshirë në negociata. A mund na thoni se si projektimi e reflekton këtë? Hapësira, mungesa. Faleminderit, Jeta. Do e lë pakonash këtë çështjen gjinore, sepse situata është shumë më serioze në dialogun e Brukselit mes Kosovës dhe Serbisë, sepse faktikisht dialogu i Brukselit ka pushuar, ka vdekur tani. Fakti se që prej vitit të kaluar, kur është arritur kjo marrëveshje e orit për zbatim të marrëveshjeve, ka zero i zbatim të çfarë do marrëveshje nga të dyja palët. Pse? Sepse dialogu ka ardhur në fazën finale. Çfarë është kjo faza finale, përfundimtare në negociata? Është koha kur të dyja palët duhet të përgatiten për shkëmbime të mëdha. Dhe kemi ardhur në këtë pozitë, por nuk ka asnjë lëvizje, as nga pala kosovare, as nga ajo serbe. Kosova në anën e vetë ka si obligim krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Serbia në anën tjetër ka obligimin që të njohë de jure Kosovën si shtet. Megjithatë, më vjen keq që duhet të them, kohëve të fundit po i dëgjoj të gjithë aktorët ndërkombëtar, të gjithë, madje edhe aleatët tanë, Amerikën, Evropianën, që i bëjnë thirrje vetëm Kosovës që të krijojë asociacionin. Asnjëra prej tyre, apo asnjëra prej tyre nuk i bën thirrje Serbisë që ta njohë shtetin e Kosovës. Nuk është hera e parë që po e them këtë. Unë postoj, jap intervista, por duhet ta them edhe njëherë, sepse kam përvojë të paktën pra se si të shtyhen proceset përpara. Kam shtyer përpara në dialogun e procesit, kemi arritur 33 marrëveshje. Pse? Jo pse kemi qenë të gatshëm të arrijmë këto marrëveshje, por unë kam bërë trysni, madje i kam thënë BE-s që të vendos standardet e BE-s për zgjidhje, për ndryshe gjërat nuk lëvizin. Tani që të flas pak për se ku jemi tani. Së pari, Serbia e di
se ekziston kapitulli 35 që kemi krijuar ne, unë vetë bashkë me Amerikanët, dhe Serbia e di se nuk mund të bëhet pjesë e bashkimit evropian pa normalizuar marrëdhëniet me Kosovën, sepse kapitulli 35 që aplikohet për Serbinë sipas vendimit të BE-s thotë se duhet të ketë normalizim të marrëdhënieve mes dy shteteve me marrëveshje të detyrueshme ligjore për të dyja palët. Por sinqerisht askush s'po e përmend këtë. Çdo gjë thuhet për Kosovën. Po, Kosova duhet të zbatojë obligimet e saj në bazë të kushtetutës, por Serbia duhet ta njohë Kosovën dhe jurë. Për ndryshe jeta, ky dialog i Bruxellit, që po zhvillohet që 10 vite, mund të zgjasë edhe 10 apo 20 vitet e tjera, fatkesisht, sepse Bruxelli është një ndërmjetësus që lëviz bukur nga dal. Po të mos ishin shëbat në Rambuje, ne nuk do të kishim atë çka kemi sot, apo nuk do të ishim gjallë, të gjithë do vriteshim nga gjenocidi Miloševićit. Dhe unë e kam thënë, disa herë, është radha e BE-s që të tregohet të drejtë dhe të thotë, po, Asambleja e OKB-s i ka kërkuar BE-s që të facilitoj dialogun, dhe duhet se të okej, SBA, ju merreni rolin e ndërmjetësuesit, dhe ju bëhuni ndërmjetësues, dhe ne ju mbështesim ju, sepse pas gjithë këtyre sfidave që jemi duke i pasur, veçanërisht në këtë rastin e këtyre zhvillime mes Iranit dhe Izraelit, gjërat janë duke i etë i kaluar dhe imaginatën ekspertëve më të mirë. Do të thosha që të paktën në Ballkan të ndreqim këto gjëra, dhe kjo është një shkëm jeta kërkoj ndjesë, nuk fola për çështje të grave, por faleminderit shumë për vëmendje. I'm just going to briefly say that on shkurtimisht do them, edhe pse kuptoj dhe vlerësoj faktin se kjo administratë nuk është e përgatitur të marrë rolin e bashkimit evropian, është facilitatore kryesore e këtij dialogu në formulë. Faleminderit shumë të dyve për intervenimin. Unë nuk pajtuam me ju, zonja Tahiri, që thatë se nuk folët për të drejtë e grave. Ju keni vepruar si grua në negociatë të pasë, dhe ju faktikisht folët pikisht për këtë. Dhe fundit për ju për nga rëndësia, do i kthejmë sërish me Lizës, me që kemi kaluar kohën e para parë, duhet ja kaluar edhe asaj fjallën për rundin e dytë. Kam frikë të bëj ndë një pyetje, sepse zakonisht në rundin e dytë bëj pyetje, por ato nuk marim përgjigje. Pra do flasim pra të sesimun sigurëmi që gratë të përfshirë më shumë në këto procese, ju dhatë shembullin tuaj të shembjes e barierave, për cilat janë mendime tuaj, qëfar mund të ndani me ne pasi dhe gjua dita vës shpresoj se do, ju premtoj se do flasë shumë shkurt. Në terma praktikë, së pari, mendoj se duhet të kremtojmë këto pishtarët gratë të cilët kanë vepruar para se të ishte paqja në Kosovë, gratë që luftuan për liri, që luftuan për të drejta politike, si para kusht për paqe, dhe që janë duke luftuar edhe sot për paqe, si para kusht për demokraci. Historia moderne e Kosovës shkon shumë herët në të kaluarën se sa në shekullin 20. Në shekullin 19, për shkak kemi pasur Ulfete Humollin, që është vrarë si një tinejgjere 17 vjeqare, dhe isa protestonte për të drejta politike. Kemi zonjen Flora Brovina, që është në audiencë këtu, cilë ka qenë aktiviste politike, humanitare, e cila është mbajtur peng si e burgosur e luftër, është mbajtur në burg në Serbi për 2 vite dhe është liruar vetëm pas trysnis ndërkomtare. Kemi edhe zonë Edita Tahiri, pastaj edhe zonë Atifete Jahjaga, tani edhe presidenten Osmani, e cila është politikanja më e votuar në Kosovë.
kuotat janë bërë të pa dobishme tani, sepse shoqëria e Kosovës në bashkëpunim me bashkësinë ndërkombëtare kanë dalë të ndërtojnë besimin dhe të shohin që gratë në politikë, në proces të paqes janë ato që sjellin rezultate, ato që arrin marrëveshje dhe janë ato që i zbatojnë këto marrëveshje e nuk i lënë ato vetëm në letër. Dhe gjëja dytë, nëse më lejohet, është nevoja për të aplikuar kuotën gjinore në shërbimin e jashtëm të Kosovës dhe e shfrytëzoj këtë podium, tani se kemi kryeministin këtu e as presidentin, por jam e sigurt se do ta dëgjojnë këtë kërkesë.